Territori shqiptar, për datën 21 prill 2026, do të karakterizohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, me reshje shiu në pjesën më të madhe të vendit dhe vranësira të dendura. Paraditja do të jetë me reshje shiu pothuajse në të gjithë territorin, ndërsa pasditja vijon me mod të lagësht dhe intervale të shkurtra pa reshje në zonat bregdetare. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 23 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 2 deri në 3 orë me diell. Era do të fryjë lehtë deri mesatare, nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar, rreth 1 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:45 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:34 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë: Shkodër 12 deri në 17 gradë Celsius, Kukës 8 deri në 12 gradë Celsius, Peshkopi 9 deri në 16 gradë Celsius, Tiranë 15 deri në 20 gradë Celsius, Durrës 14 deri në 18 gradë Celsius, Kavaj 12 deri në 20 gradë Celsius, Elbasan 14 deri në 21 gradë Celsius, Berat 12 deri në 23 gradë Celsius, Korç 6 deri në 16 gradë Celsius, Vlorë 15 deri në 23 gradë Celsius, Gjirokastër 11 deri në 19 gradë Celsius, Sarandë 13 deri në 20 gradë Celsius.